Mirë se u rikthyet në program, me lapse me letër tani, se do ju bëjmë pak atë, do ju bëjmë rezumen. Logari, Olimpiki, se jeta është logari, pa tjetër që është logari. Dhe në këto minuta dhe publicitetit, unë zbulova një botë të re, dhe se kam vite që jam në këtë fush, pra jam një mama që bëj blerje çdo vit, zbulova i hym krahasimeve, kuponave të blerjeve në Spanjë, në Itali, në Francë, e këtej, me që tati jemi shumë të lumtur që kemi Rezart Laj, mirë se erdhe. Faleminderit që jeni sot në program. Rezart Laj është sipërmarrës dhe njohës shumë i mirë i fushës, sidomos këtyre back to school year. Gazetar, pa diskutim, vjen nga pjesa e medias. Unë e kam njohur si gazetar. Jo, si gazetar e njohim të tërë ne. Tani e njohim dhe tani e njohim dhe tani. 25 vite është bëjmë edhe pjesën e back to school. E kuptoj. Tani, mund të themi që ka flasim për shpenzimet larta këtë vit, pra familjet shqiptare kanë shpenzuar shumë, shpenzojnë shumë për të bler për të bërë këtë back to school, për të blerë gjërat çfarë duhet, nuk po përfshijmë këtu librat, po përfshijmë vetëm kancelarirat, mbështjellat, ku diun çanta etj etj. Shpenzimi është diku mesatar pothuajse çdo vit. Këtë vit kemi ndjer diku rreth 10% më shumë të kuponit mesatar, le të themi, apo të shpenzimeve mesatare për një prind. Dhe besoj ka të bëjë edhe me trendin fashion, për shkakun nëse vitet e tjera ka qenë do blejm çantën, do blejm kuletën, do blejm edhe lapsat, këtë vit do blejmë çantën dhe kuletën që t'jenë në t'njëjtin design, dhe edhe shisha ujë t'jenë në t'njëjtin design, pra ndoshta mundësit financiare të disa prindërve kanë sjellë që t'i bëjnë gjitha në një design, t'jetë pak më çështje fashion, sa thjesht nevoj një çantë që t'i hedhë librat aty, i mbyllë dhe marron punë. Në kuptoj. Jo, shumë interesant. Kjo ka të reguar e ka quar, kam përshtypjen unë, edhe një lloj rritje, se kur janë të gjitha në një linjë, e ta themi që janë të gjitha në njëjtat ngjyra, në njëjtin dizajn të tjerë, kushtojnë më shumë se sa kur i merr të tjera. Patjetër, se disa janë prodhime në masë, ato që janë të ndryshme, ndërkohë kur ti e ke në të njëjtin dizajn, janë bërë specifikisht edhe fletoria dhe kuleta dhe lapsi me të njëjtin personazh, me të njëjtat ngjyra që pastaj kushtojnë më tepër, patjetër. Absolutisht, jam shumë i sigurt për këtë. Ke vënë re blejnë kështu prindrit shqiptar kur sehen, kur shkojnë tek fëmijët? Jo, po ty presë. Kur se hen? Shiko, në raport me Italinë dhe me Spanjën, që janë dy vendet në Europë që shpenzojnë më te përse 10% të ardhërave tyre për sezonin e shkolor, për jashtu tekstet shkolore, ne imi pak shpenzojnë më pak pagës mesatare, le të themin. Pra në që se paga mesatare është 620 euro, një prind shqiptar mesatarisht shpenzojnë rrëth 20 euro, për fmi për t'i mbyllë gjitha, nëse nuk ka blerë atë vitë çantën, ose nëse fragmentizojmë çantën, mund t'jetë t'iku 50 euro në total, që ose fragmentizojmë për 2-3 vjetë, se nuk blenë çantë shdo vitë. Pra le themi t'iku të 20 euro, vetëm jetë e kancelarike, pa çantë, pa libra. Dhe fletore, mështjelëse, lapsat, vizore, goma, bojra, tjere, tjere. Mështjelëse, librash, etiketa. Edhe procesin mështjelëse, pasi shumica prindëve nuk po i mështjelin më vetë, i qojnë të kancelari dhe e bëjnë si proces. Po hëmore, se e mora vesh të vitë, sepse unë dje kalova një ditë intensive dhe vura gjithë familjen punë që të mbështjelim librat, mora vesh ishte hapur një biznes i ri. Pra mund të të mbështjelin librat për 100 lek? Po. 100 lek? Po. Për 1 euro. 1 euro. Libri. Edhe më pak. Edhe më pak. Po. Ose s'na tha se u lodhëm. është hapur, është hapur kjo. Po, po thuj se në gjdo kancelari e ka si shërbim. Është hapur edhe kjo si. E ka si shërbim. Si shka shërbim e tjera, fotokopimin e tjera, është procesi që ti mos e bëj punën, ti shkon të kafja, punën e bëjmë ne, lek të kafes në jep ne. Tani, ato etiketat, kush i shkruan? Keni në një që i shkruan me shkrim tjera? Etiketat pastaj mund të shkruj fëmija, thjesht shkrimin, ndërkohë, komplet mështjelën procesin, se të shkja edhe t'i bëjmë të mësojnë për fëmijet. Se i kemi halë. Sa po i dhe një ideti të biznesim, hajtë, është jetër që është jajo. Shiko, unë dua pa tjetër të anëzirë sot për gjithë shikusi që janë duke në ndjekur mesataren. Sa i ka kushtuar prinderve shqiptarë, flasim gjithmonë për klasen e parë,
sa është kostoja? Dhe ta bëjmë lapse me letër. Po, me lapse me letër. Shko te tabela Alban. Vete un këtu, dhe më ndihmoni ju. Aty është një zemër, një dashuri për të gjithë ata që kthehen në shkollë. Dhe Alban filloi me listën. Çanta e shkollës. Çanta. Ne japim një mesatar, ë? Atëherë, nga 10 euro me lirat po i bëjmë euro deri në 100 euro. 100 euro. Po, 140 euro kemi një kategori çantash. Ja kishe blerë 140 euro një çantë? Po. Po. Më me një mesatare, të lutem që ti e ke më... Rreth 20 euro është një çantë mesatare. 20 euro. 20. Një çantë mesatare. 20 euro. Portofoli i mbushur. Tash e kemi kollaj se euro është bën 1 me 1. Po, pra, po. Perfekte. Portofoli i mbushur me lapsa penela. Atëherë, 20 euro është mesatar, 35 euro janë më të shtretët, 10 euro janë më të lirët. Unë po marr mesataren. 20 euro. 20 euro. Okay. Letore 4 plus ABC formata 4. Letore po i përgjithsoj. Letore të përgjithësi shkojnë diku rreth 15 euro. Okej, okay, bukuri. Letore 15 euro, të gjitha bashkë, domethënë. Po, po. Okej. 15 euro. Euro. Na fani për shkrimin e pulës, po tani. Stilo lapsa. Stilo lapsa. Gjithë këto mjetet se po stirlapsat me stirlapsi me gomë është zakonisht rreth. Janë të shtrenjtë ato, rezo. Janë të shtrenjtë. Lapsat me gomë janë shumë të shtrenjtë. Lëre. Po kemi filloi nga 7 cent, nga 700 lekë vjetra. 7 lekë tre. Ku janë këto 70 që tamam? S'mund ta them se ku janë, por do ta them. Jo, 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 një sekondë çapo. Se jo, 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 po ta shpaj këtu, jo, jo. Mos po bëni hile. Jo, jo, kam fjalën deri në 3 euro po them unë. Pra një mesatare? Një mesatare është 2 euro. 2 euro, një sirelaps. Një sirelaps. Një më një. Dhe rezerva një... Zdo e marrësht? Zdo e marrësht një. Pra komplet sirelapsat me mjetet, po themon, vizore, apo do t'i ndash? Jo, jo, do, plastelim, go, i kemi të ndara. Oke, rego, atëherë. Jo, për të fjesmuar e filloj me një sirelaps e i blim prap një tjetër. 2-3 rezerva, se duen rezervat. Duen dhe rezervat. Po na e rezerva bë një euro, kështu që, i thonë, diku 5 euro shkoj së tërlapsa të gomë. Shkruaj, 5 euro së tërlapsa me 3 rezerva. 5 euro me mikë, a? Ta. Se... Pa mikë, shka më rëvonë. Duen 4 së tërlapsa kur hynë klasë parë, për nëjse. Plastelin. Plastelin. Plastelina. Zakonisht, 1 euro, 2 euro. Pa thamë, varet e plastelina, a? Se... Se... Qo se merë setet, mvaja, varet... Italiane, kineze, turke, etc. Po ime jo, me satara. Me satara është 1 euro. 1 euro. Tom, vizore, mjetët didaktike këto. Vizore, mjetët, petëzat, trupat geometrik, orare mësimit, etjere, etjere, që janë... O, që është klasa përpa. Gjitha këto, zakonisht mund të shkojë diku 10 euro. 10 euro. Mjetët didaktike. Bravo. Pra, një fëmijë në klasën e parë ishte po, klasa parë. Se sa ti në klasë 3 e parë. Po, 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 pra, janë këto pezat, janë këto shufrat, dakord. 28.000 janë ulur sot, për herë të parë në klasë të parë. 28.000 në gjithë Shqipërinë, që kemi fletore, fletore, fletore pune, ja urdhro. Fletore pune dore dhe vizatimi. Fletore pune dore. Se cila nga 1 euro? 2 euro i bie. Plus vizatimi. Shkruaj që ka dy poshtë, plus vizatim. Po hëse s'ka gjë, plus vizatim. Prefse lapsash, ato janë minimale. Nga 10 cent deri në 2 euro mund shkoj një prefse lapsash. Janë të kuleta. Janë të kuleta shumë ca e gjëra. Da e ke futur brënda të kuleta. Brënda 20 euro shkë dhe janë mjetë e brënda. Mbësht tjel se librash. Tani varë se librash ka po. 23 cent ose 20 lek, 30 lek shkon një mbështjel se zakonisht të duen pakten 15 mbështjellës e librash dhe 15 ashtu fletorash minimalja, do të thënë, po flasim, që do të thotë rreth 3 euro mbështjellëset e 3-4 euro mbështjellëset e librave dhe 5 të fletoreve. 10 euro total gjithë mbështjellëset. Është dhe shqyrë se kemi ndërkohë edhe regjin që ka bërë pazare dhe ka kontestime ndërkohë. Thotë, që thotë këj 5, ku, 3, ku? Ne po marri mesatare. Ta sjarojmë të gjënë së shumë rëndësishme. Me rezin jemi duke marri një mesatare, sepse ka qmime dhe më të ulta, pa diskutim, edhe më të larta. Dhe ka edhe shumë më të larta. Dhe ka edhe një diferencë, mështjelë sa matet me mikronet, pra trashësim, sa më hollë, aq më e lirë, sa më e trash italiane, etjere, pastaj në këtu në listë kemi dhe mjetët të gjenës personali, po nuk i takon në rezit, shtu që e lëmë, se mund. Po gjithë si... Ne i vema të atë hand sanitizer e gjitha... E vënë atë, po hajde edhe një higienizu se duhet pa tjera. Një euro, dy euro që janë ato të faciletet. Një euro, dy euro. Po, dy euro. Kemi arruar në një gjë? Jo, kryesisht këto janë gjërat kryesore, po zakonisht shumë prindër këtë tani kanë fillu të marrën, shishin e ujit, ato termusin e ushqimit. Ne, për shumë shpesh një termus shko 20 euro, po marrë me statarën 10 euro, se ke edhe 2 euro. Termus i ujit, okej, 10 euro? Edhe 5 euro, po themu një ushqimit. Po, atët ushqimit, kontenitorin ushqimit. Kontenitori, po.
Lunchboxin. Lunchbox. Lunchboxin. Nga e ashtetit. Ta shkruajm tamam. I ushqimit. Hajde Albani. Hajde ky. 5 euro. 5 euro. Me satare, se kemi 20 deri në 5 euro. Jo, më bën çik më shtrenjt, po skaj. Po po. Okej. Sa ka për kulturaturin mos. Po ju nuk ka shanse. Po se po prisja që nga që the që ishe shumë mirë matematik. 7 75 euro. 80 80 81 91 93 93 103 105 115 120. Pra, totali është 120 euro. Euro. 20 euro pa llogaritë, pra bazikja tek shkolla, tek klasat e 4, 5, 6. Pa këto peca, këto mjetet e tjera që duhen për herë të parë. Gjithatë, edhe këto mund një print mund t'i bëj pak më shkurt, se ndoshta nuk do i marr gjitha dhe edhe termosin e këto, ndoshta do i marr gjitha. Ndoshta do marr ditën e parë dhe plastelinat. Megjithatë, për klasat e para shkon 120 euro shkon. Te jo, jemi në përgjithësi. Jo, te ti me bim, i ka shku një 300 euro se fillu me çantën e shkollës që na kputin mes 140 euro, do të thënë. Dhe që aty e mbyllëm ne... E mbyllot juve këtë budgetin që ishte parashikuar. Që varet, ka pasur print, vëdhen, ku kuponi mesatar ka shku dhe 250 euro. Ne po flasim, ti mund të mbyllësh edhe me 30 euro. Po, mund të mbyllësh, pra, tani eksistojnë, ka opcione shumë shumë të mirë. Kjo është klasën e parë. Është për klasën e parë. Shiko, 120 euro për të gjitha këto nuk është një shifër e vogël, ëh, duke përfshirë kur e mendon që për klasën. Llogaritë që 620 euro fiton një person mesatarisht. Dhe s'ke llogaritur lulet, libër, lulet, jo ndonjë veshje, ndonjë notebook, ndonjë blok shënimi që na duhet, me thënë të drejtë. Zakonisht te shkollat nuk është se janë bllokët e shënimit. Kur kalon klasë 7-8 fillon pak më trasha, janë fletoret pak më trasha. Që quen 96 fleqen, 124 fleqen e tjerit. Këtu e me 54 fleqen që është standardja. Okej. Standardja, kuptoj. Shumë Alban, 120 euro. Ti librat e gocës i ke falas? Jo, pa tjetër. I ka falas, ne i kanë shqit. E kanë fjallin, nuk është se është jashtë ati shpenzim. Lullet po, si që tamë, veshjet po. Pra të shkon, edhe lot, të shkon një 250 që të shkon. Imaginot kesh 2 fëmi pas taj, pëse nuk ka ullje kur ke këshu për shumë, kur ke 2 fëmi për shumë, pëse nuk ta për një ullje ju në eve që... Ka, quet shmimi paket ose me kur blen me pako. Kur blen pako, kur ke fëmi, të blen me pako, kur blen me pako i ke më lirë. Mos e kryt se a gjendë zgjidhjet në gjithë shkaja, i lërë të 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 ndodha ajo që ne përmendëm pak më përpara që nuk pyesin fare, edhe lek borxh marrin, vetëm pjatë plotësojnë fëmijëve apo si ndodh. Në rritje është, mamat janë shumë emocionale kur ke një baba dhe një mama përpara, mama si thu shikoj ta vendosi fëmia të çantën, ta shikoj se si ndjehet, ndërkohë te babai thu shikoj këtë e kemë ofertë, pra te babai punon pak në mënyrë racionale. Te mamaja thot, u është shumë e bukur, ngjaka shumë bukur, nuk ka rëndësi sa lekë është, domethënë, pra do ta blej. Nuk pyet për një herë për çmimin, thot do ta blej. Pastaj pasi që pyet për çmimin, thot po sa ma ul, domethënë. Unë që kam një baba fell. Fell që kam një baba. Mamat janë shumë emocionale dhe kuponi mesatar tek kur blen, se ne kemi edhe klientat me kartë dhe kemi identifikuar, e kam fjalën. Që është klient i mashkull apo femër, është mama apo papa. Ka shumë moshat edhe çdo gjë dhe kategorizimin e klientëve dhe kuponin mesatar më të madh kanë mamat. Mamat. Mamat e lëshojnë dorën, dita i muhabet. Me thënë drejtën, no, sepse unë shpesh e kemi... Ne kemi bërë një database të blerësve, pra ndaj e kuptojme edhe sjellin, i kemi edhe vizatu. Kjo është Beni, kjo është Manjola, cilë është sjellja tipike konsumatore e Benit dhe Manjolës. Po sa më hargjon mua një sekundë, se po qove prapë të drasa? Nëse Albani do t'ishte një Manjola, sa të shkote... Jo, ta zëmë, do më thonë. Beni. Kjo është Manjola. Kjo është Beni. Po. Beni do kursete... Beni, sa hargjon Beni? Beni është me kacurella dhe... Me kacurella. Êshtë punojës në shtetë, dhe tipikisht është dikur rrëth 37 vjeqë, dhe Beni do hargjote jo më shumë se 85 euro për këto gjë. Beni 85 euro, okej. Manjola 100 euro. Pritë shkojtë Manjola, 85 euro. Tani të bëjë Manjolën këtu se i shkon fix. 130. Ecë Manjola. Ja Manjola. Manjola është 28 vjeqe. Po. Dhe është një punë në privat që është mesatare me një rokë rrëth 750 euro, 800 euro. Po. Dhe shko 120, 130, 120 euro kupone.
Pra, ja, ku e kemi të. Anjola që ka mërzitur shumë, se i bën këta njerëz të mërzitur ti morzo? Se ka harxuar 120 euro prandaj. Po i ka shpenzuar me koshiencë të plotë. Anjola e bën sepse do të bëjë edhe diku rreth 30 foto me çantën e re dhe gocën. Po patjetër. Po patjetër, sigurisht. E ku të shkojmë pa foto? O, faleminderit shumë që ishte në program, u kënaqem shumë dhe faleminderit për gjithë informacionet që na dhe. Ishte vërtet e nevojshme për të kuptuar se ndonjëherë fillojmë edhe shpenzojmë pa kuptuar se sa po shpenzojmë vetëm ti marrim gjërat ashtu siç kemi qeftë ja u plotësojmë fëmijëve tan, po duhet ta dimë edhe sa shpenzojmë dhe kuptuam që 120 euro pa përfshirë librat kushton dita e parë e shkollës. Për ata që shkojnë në klasë të parë. Klasë të parë. Për ata që shkojnë në klasë të parë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë Rez, e suksese. Faleminderit. Mirë, mbytyn programin këtu për ditën e sotme, vetëm pas pak vijnë lajmet e mesditës në Top Channel, pastaj me Sidorella Gjonin vjen Shqipëria Live, shihemi nesër.